Ekziston pika në trupin tuaj të cilën duhet ta shtypni për t'ju pushuar dhimbja e kokës, apo të eliminoni stresin e grumbulluar dhe që të ndiheni më të qetësuar. Kjo pikë gjendet midis gishtit të madh dhe gishtit tregues. Atë pikë në trupin tuaj duke shtypur 2 herë nga 30 sekonda, dhe më pas dhimbja e kokës pushon, por do të eliminoni edhe stresin si dhe do të ndiheni një lehtësim të madh. Ka një numër të madh të pikave të shtypjes përgjatë trupit që ndërlidhen me lirimin e stresit. Vetëm aplikoni shtypjen, bëjni masazh çdo pike, relaksoni trupin dhe përsëriteni këtë, nëse është e nevojshme.